friends, welcome back and happy Monday. Today it's Vlogmas Day 22 and December 22. Kështu që pa humbur kohë po fillojmë edhe another video. Wait, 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 wait. Pam, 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 pam. Ja ku jemi këtu dhe kam fillu mi vesh këtu të reja, të kem tash po shkojnë me këto, kaltërt me kaltërt, edhe kjo këtu, edhe kjo këtu, dhe fantastike, kështu që po rrim bukur. Oshe, fantastike kështu, dhe janë ma të lehta, ma të mira. Today e kemi një vrandësi, vrandësi, nuk e di se a do të ketë, është si lagështi, dhe shumë që nga mbrëm është shumë shumë vranët. Dhe mbrëm duket si ka ra a little bit snow in yesterday night, po, edhe kështu që po bëmi gati, kena me dal, si zakonisht, rutina e përditshme. Ajde mbylli edhe qëto drita, për shkak se nuk dua që. Ok, pastaj i dhese ma vonë. Dhe kështu, nuk po besoj 22 ditë së bashku. Ja ku jemi, ja ku jemi dhe ja ku kemi ardhën gati edhe te fundi i këtaj adventi, vetëm dje kemi përfunduar advent candle, it's finished yesterday and today është akoma është 22, shiko se që është tërë, se na kanë mbet edhe 2 ditë. Qëtu du mi largu, mi hyp nalt atje, sepse këto të bukura mirë, por do ta marrim advent chocolate. Lej, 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 lej. Advent chocolate. Okej. Qëtu është 21, akoma kom qëto, qëtu edhe 22. Okej. Ma, qa është kjo kështu? Another snow. Okej, jo, është kjo me qirin këtu, me, po që kjo qëtu, oh, e pas kam shi idea. Qëtu, okej, që kusht. Shiko se çfarë kohe, o zymët. Shiko, errësirë dhe lagështi poshtë. Prap dhe prap jemi këtu tek parku, por today nuk po mundemi më ul për shkak se është e lagur dhe nuk e di a ka ra shi apo po kam mbrëm që ka ra burr, kështu që është e lagur, vetëm po pushojmë pak dhe po ikim. Po du m'ju kallzu vetëm edhe një herë kohën, edhe këtu po atë që ne po bëjmë, po rrim këtu. Kështu që e kam një qenë këtu. Po vjen mbrapa dhe një autobus qatë. Koha është e ftohtë. Shumë edhe e rënë. Një kohë bajate. Me shumë, shumë, shumë. Arena dhe gjithka është e lagur. Shiko, është një ambient shumë i keq. Lagështi e madhe. Shiko qeni se si e shepëllun. Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. E poluar. Shiko sorrat. Mua. Shiko ku e kemi. Afro ngat. Afro, afro, afro ngat. Kjo është duke u afruar afër nesh. E kam zënë disa foto. Iku, eja, eja. Eja, eja. Eja, eja. Ja ku jam këtu, kam një kohë që jam ardhë në shtëpi edhe jashtë për momenti tash është pothuajse ora 16, 4 dhe është vranët, është terr jashtë, është mjegull, sa që nuk. Okej, i kena dhez edhe këto, edhe pse ka përfundu, ndoshta deri me kështut. Shumë, shumë vranët. Nga tomorrow, thuat se është snow raining. Une po du qëto qëto, se po du me bo change tani. Mi hek këto të Marletit, edhe mi vendosën Santa Claus të poshtë që është, edhe kështu të mi hek disa gjana. Të shohim. Së pari unë dua që to ta largoj qëto të Santa Claus, për shkak se i kom ble këto të reja dhe du mi largu, mi vendos këto lart, edhe dua të filloj të largoj këto gjanat e Marletit dhe ti vendos gjërat e Santa Claus. Kështu që pe largojmë çdo. Okej, ja ku është Santa Claus. Këtu. Bravissimo. Kështët. Edhe këto e largojmë. Dhe fillojmë vendosjen. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus. Okej, ja ku janë. Ja ku janë. Dhe qështët këtu, qështë. Okej, qështu të bo bukur mirë shumë. Këtë edhe Santa Post. Okej, it's finished, këtu u kry, edhe vetëm dojmë i largu qëto sane. Shiko, se sa bukur. Ma. Ui. New Market. Ui, si se sa bukur. Ui. Mamma mia. Shkëndarative. Kula. Ja ku jemi këtu. Ishim në dyqan edhe blejtëm sene. Shiko ballona. Ui. Ui, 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 ja ku jam këtu dhe ja ku po du me përfundu videon vetëm edhe sot nuk e kom dhes qiriun hiq, për shkak se sa shumë po mshilet mi, edhe du me hek qëta, nuk e kom dhes qiriun, për shkak se në të mrim edhe naj dit po dua për Christmas, sepse po shumë shpejt po u harxhitshin. Po të mi shymë qëto drita, qinina, qinina, edhe me përfundu videon edhe me shku me rrug me flajt. Për shkak se është shumë vonë dhe shihemi. Tomorrow 23, ma, po shumë jemi ardhë dhe po shpejt kemi ardhë këtu tek 23-shi, 24-shi, Christmas Eve, Christmas Day, pastaj e kështu të me radhë. Okej, pe përfundojmë edhe këtë video edhe po shkojmë. Po fle. Okej, kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video. Gjithë ju që pëlqeni videot e mia bëni like edhe bëni subscribe për pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në A Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow.